qytetarëve. Pra është vetë kërkesa e qytetarëve, janë qytetarët ata që do t'i bashkohen protestës e partijës demokratike. Në analizën që ne kemi bërë dhe në formën që me nduam për të protestuar në ditën e sotme, ka qënë edhe pas bisedave, konsultimeve që kemi bërë me qytetarë të ndryshëm, qytetarë të thjeshtë, opozitarë, popull opozitar për mënyrën se si duhet të protestojmë. Pra, parë në këtë këndvështrim, uh, absolutisht në duhet ketë penges dhe blokim për kytetarët, por penges dhe blokim për korupcionin qeveritarë uh, e thash këtë për arsye se shpeshe në jam bërë pjëtje nga më të ndryshmet se mund të ketë uh, probleme shëndetsore, mund të ketë njërës oh, të sëmurë, mund të ketë... që mund të vërshën autoambulancët në orarën e protestës? Edhe mundet të ndodhë kjo pasi na kanë do dhe njëa dy protesta tjera që kemi bërë në këtë loj formati ku kanë qenë provokimet të keverisë, të drejtusve të spitaleve duke futur abulansat për të kaluar duke mos pasur të sëmur brënda ose duke bërë ndonjërin si të sëmur, për të qënë në ambulans dhe për të bërë lajmë pastaj, se është blokua një smur dhe blokua në protestusit dhe tjera historiat të kësaj natyre. Do t'ju ju bëja thirje, për në gjithë vëndin, veçanërisht në qarkun e firit, mos të bëjmë provokimet të tila, se nuk ka për të ecur, pak kërënësi ka mënyra se si do të cilën ata, ne i garantojmë se nuk do të ketë as një loj pengese për ndoj të smur, apo për ndoj problem urgent që mund të ketë, por do të ketë blokim dhe penges për të gjithë të korruptuarit, për të sensibilizuar të gjithë jo qytetarët e fjesht poplin opozitar se janë të sensibilizuar dhe të ndërgjegjësuar për këtë qeveri që kanë, po për të sensibilizuar socialistët e ndershëm dhe për të bërë thirje dhe atyre të bashkohen në protest për të rëzuar të qeveri të korruptuar dhe hajdute në të gjitha format.